dhe mos ndarjen e trupit me shpirtin. E veçante e dëshmitarve të Jehovait është predikimi këtij besimi der më der, duke shpërndar literaturë që janë dy revista kulla e rojes dhe zgjohuni. Një veçanti tjetër është refuzimi i kryes së shërbimit të detyrueshëm ushtarak dhe transfuzioni i gjakut. Dëshmitarët e Jehovait nuk festojnë Krishtlindjen. Përderisa të gjithë njerëzit që besojnë në të, mos të mbasin, por të kenë mundësinë e jetës së përjetshme. 7. Për 25 vjet që kanë përfunduar me pasoja për jetën kanë qenë pjesë e këtij sekti. Në disa shtete, dëshmitarët e Jehovait janë shpallur të jashtëligjshëm. 8. Ngjarja e ndjeshme nuk ishte rasti i vetëm në vendin tonë ku humanët shkojnë drejt vetflijimit për shkak të sektit të Jehovait. 9. Një prej rasteve të zgjeruar në Shqipëri është ai regjistruar në nëntor të vitit 2003. 17-vjeçare Marcela Binjaku nga fshati Karbunari rrethit të Lushnjës u vet vra me armë gjahu.